Brenda vitit, Bashkia e Tiranës do të lidh kontratat me rreth 4000 administrator pallatesh. Aktualisht ka përfunduar ngritja e 1147 kryesive në lagjet brenda unazës kryesore të kryeqytetit dhe 6 muajt në vijim pritet të përfundojë pjesa tjetër e tyre. Me mbylljen e procesit, kryebashkiaku Erjon Veliaj shprehet se njësër problematikash që lindin prej bashkëpronësisë do të marrin zgjidhje. Që të shkojmë në një fazë ku bashkia qendrore të mund të merret me çështjen nivelin makro dhe jo si sot ku kryetari i bashkisë merr dhe letra për një komshi që i pikon çarçafik e lulet e një komshie tjetër apo për dikë që parkon keq apo për saksitë dikujt që kullojnë në një vend tjetër dhe gjëra të tilla që mund duken banalitete por që ndikojnë në cilësinë e jetës të dikujt që e ka këtë dramë ditore teksa mundohet që të ketë një jetë normale në një qytet të tejet ngarkuar. Por nëse banorët e një lagje e dëshirojnë të përmirësojnë mjedisin për rreth, mund të aplikojnë për të përfituar mbështetje financiare për bashkisë. Kryebashkiaku deklaroi se një fond për projektet me bazë komunitare është hequr me një anë. Nëse banorët do të paguajnë gjysmën e investimit, bashkia do të paguajë gjysmën tjetër. Pra për çdo qindar që vendoset nga banorët, mund të jetë për fasadën, mund të jetë për energjitë rinovueshme, mund të jetë për veshjen me kapot, mund të jetë për panele diellore, mund të jetë qoftë edhe për efekt estetik. Ne do të bëjmë një shpallje publike brenda kësaj jave edhe për fondin komunitar dhe kush nga komunitetet do të rregohet i gatshëm që fillimisht mblidhet, të bëjë një propozim dhe t'i vi bashkisë me një ofertë konkrete, atëherë ne do të paguajmë qindark për qindark, do të dyfishojmë çdo gjë që ata mund ta ngrenë si fonde vet për komunitetin. Kryebashkiaku i Tiranës mori pjesë në konferencën Ndërtimi i Agjendës për Ndryshim, shtrirja e strukturave komunitare në Shqipëri, organizuar nga Ambasada e Zvicrës, Lëviz Albania dhe Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim.